Një tubim parazgjedhori kandidatit republikan Donald Trump në godinën e bashkisë në periferi të Filadelfias u kthye papritur në një koncert të improvisuar. Kandidati republikan për shtëpinë e bardhë e nisi takimin duke ju përgjigjur disa pyetjeve, por dikush u ndje keq në sallë. Ndërhyri një mjek për t'i dhënë ndihmën e parë shëndetësore dhe Trump e ndërpreu bisedimin me simpatizantët e pranishëm. Ndërkohë pak pas kësaj, edhe një tjetër person pësoi një krizë, çka bëri që republikani të ndalonte sërish diskutimin e drejtuar nga guvernatorja e Dakotës së Jugut, Kristi Noem. Trump ja të herë tha se nuk do t'i përgjigje më pyetjeve dhe se njerëzit kishe nevojë të qetësoheshin, ndaj kërkoi të vendosej Ave Maria në variantin e interpretuar nga Luciano Pavarotti. Hear that music, please. Everyone, let's thank President Trump. Nice and loud. God bless you. Let's send President Trump back to the White House. Kënga u lëshua shpejt përmes altoparlantëve, që ishte sinjal i zakonshëm se Trumpi kishte përfunduar dhe po përgatitej të largohej. Megjithatë, këtë herë ai qëndroi në skenë. Askush nuk largohet, çfarë po ndodh? Pyeti ai, teksa muzika nuk ndaloi për gati 40 minuta. Trump dhe Noem u pajtuan më tej se në fakt në sallë ishte nxehtë dhe republikani pyeti nëse kishin ajër të kondicionuar. Ata ndoshta nuk mund ta përballojnë zotëri me këtë ekonomi që kemi, tha me shaka guvernatorja. Pas kësaj ngjarje, rivalja e tij demokrate Kamala Harris e thumboi me një postim në rrjetet sociale ku shkruante se shpresoi që ai të jetë mirë.